tragi, mua, nu ca nu ca la sfârșit, eu că depinde de istorie. Media. Vendimare în imagine contractuale ce există un indis investitor în ștefa praca. Cai de palishmëri. Ke lezuar raportin e sinë. Cai de palishmëri. Ne vëm vendimin tani. Ne vendimin e shtetit shqiptar, është kapur. Në mënyrë të palishmë duke mbyllni media. Pra kjo është shkak pasoj. Pra fakti që ai ka përdorur në mënyrë të palishmë sikur të jetë pronari i Shqipërisë, ka mbyllur median se ka kundër. Tani pyetja që ndron, mendoj unë, në këto kushte kur ka ndodhur kjo vendimarrje, se nuk kemi para marrjes vendimit, e themi të gjithë që o burra se shteti këtu ka. A ka humb gjyqi, prit se këtu jam. A ka humb gjyqi për faj të palishmërisë qeverisë? Këtu duhet kemi hetim penal. A ka humb, prit se kam pyetjen tjetër. A ka humb gjyqi në këto kushte edhe me marrëveshje me një segment qeverisë për të ndarë ato 110 milion euro? Se është edhe kjo. Ky vetë mbyll në mënyrë palishme, siç kemi dëgjuar akuza. Mos dhe humb gjyqin. Jo, po është pyetje që qëndron se ka dalë publik që familjarët e qeveritarëve të sotëm janë përfaqësues ligjor të kompanive që shkojnë në arbitraz. Ka humbur shumë Shqipëria në arbitraz. A ka këtu një mënyrë tjetër për të përfituar miliona euro? Pra këto janë pyetjet më të mëdha që kanë një pyetje, ka shpërdorim arbitrazhi të gojë në gjithë Saljam Daljan. Ka prokuror në politika mbroj një qendrim të caktuar i the prokuroris. Eto, i the me sopër me Gonigalin që kemi bërë hetim të dy. Sukses do të përgjigje, ka fuqi. Ka fuqi. Ka shpërdorim detyrën të rast. Gazetari do ti. Po jo më fal, çim. Këto janë ca çështje. Ka shpërdorim detyrën të rast nga kryeministri, nga Arion Velia që çon mesazhin, nga Angela Gaci. Nga gjitha, ka shpërdorim detyre dhe kush duhet paguaj për shpërdorim detyre? Inserti 2, regjia. Betejë personale e Edi Ramës me supermarketin italian Francesco Beghetti u mbyll me një rezultat as pak të mirë për buxhetin e të gjithë shqiptarve. Arbitrazhi ndërkombëtar vendosi përfundimisht që qeveria shqiptare duhet të paguajë një gjobë 110 milion euro në llogaritë e Beghetti, e cila përbën një